Do ta mbyllim me turizëm të premte Xhoi dhe do të flasim për Pogradecin, për të kuptuar se cilët janë turistët e parë që kanë mbërritur, nga kanë udhëtuar, ku kanë dëgjuar për Pogradecin dhe Shqipërinë, por mbi të gjitha dhe rregullat me të cilat do të zhvillohet turizmi liçenor. Pogradeci ka një fat shumë të madh. Dhe mos e thuaj që është afër Korçës. Është afër Korçës. Lidhemi në Skype. Tani me Artin Halili, i cili është gazetar, të përshëndesim dhe shpresoj ta kundërshtosh Xhoin në këtë moment. Mirëmëngjes Artin. Mirëmëngjes. Përshëndetje, patjetër që Korça ka fatin të jetë afër Pogradecit, kështu që korçarët kanë fatin që përpara se turistët të shkojnë në Korçë, dhe ndalojnë Pogradec, marrin freskinë Pogradecit, të cilat të mikpritjen që ofron ky qytet dhe më pas të buzëqeshur ikin drejt Korçës. Fantastike. Mirë, e menaxhove mirë këtë pjesë të parë për tënë me lezet, sa me fat janë të dyja, po besoj dhe numrat na tregojnë që turistët e parë kanë bërritur patjetër dhe në Pogradec, po nga kanë udhëtuar, si kanë dëgjuar për Shqipërinë dhe për Pogradecin, sepse është shumë e rëndësishme kjo. Po është e vërtet, ka një numër të shtuar të turistëve, sidomos atyre të huaj që tashmë po i drejtohen, po e them këtu jugvindjes, sepse nuk dua ta veçoj vetëm për Pogradecin. Sigurisht që ata ndalen në Pogradec, por shkojnë në zonat e tjera turistike të qarkut Korçës. Të paktën sipas dhënave të mia para prake, kemi të bëjmë me kryesisht nga vendet skandinave, nga Gjermania, kemi nga Polonia, kemi nga Çekia, por gjithashtu kemi pasur edhe nga Spanja përgjatë javëve të fundit, ndërkohë që sipas operatorëve turistik dhe komunikimeve me ta, kemi pasur dhe prenotime nga zona e, nga Kanadaja, nga shteti i Kanadas, nga Amerika e Largët, kështu që rezervimet kanë nisur qysh një muaj më përpara, po edhe më shumë, dhe të paktën një pjesa më e madhe atyre operatorëve turistik të Pogradecit kanë qenë të prenotuar në shumicën e dhomave për sa i përket korrikut dhe gushtit në këtë rast, ndërkohë që pritshmëritë e tyre sigurisht janë edhe më të larta për shkak edhe të le të themi edhe promocionit që është bërë edhe siç bën televizioni juaj por dhe shumë televizione të tjera, fakti që tashmë Pogradeci është pjesë e UNESCO-s prej disa vitesh dhe është më e lehtë për të gjendur nga turistët e huaj që përgjithsisht janë shumë të dhëm pas këtyre destinacioneve dhe kjo tregon që nga viti në vit numri i pushtuesve po rritet në gjithë qarkun e Jugvindjes, nëse vjet kemi folur për diku tek 650.000 turistë vendas të huaj, këtë vit synohet që faktin të arrijë në nivelin e 900.000 deri 1 milion turistë, kjo edhe për vetë faktin sepse duhet të theksuar që në shumë pranë nesh në Pogradec është dhe aeroporti i Ohrit, ku aty ka një fluks shumë të madh të turistëve që zbresin nëpërmjet këtij aeroporti dhe më pas nëpërmjet kujtave që ofrohen edhe në Maqedoninë e Veriut, ku jepet mundësia që të vizitojnë edhe Pogradecin, por gjithashtu edhe destinacionet e tjera siç është parku kombëtar i Prespës, Korça në veçantë, gjithashtu që janë preferuar të paktën për këta turistë. Artin, në Juglindje këtu fus dhe Korçën dhe Pogradecin, por dhe zonat përreth ka natyrë të mirë dhe gastronomi të mirë, ajo që ka munguar për vite me radhë, por që është përmirësuar, ka të bëjë me aktivitetet. Kemi parë më shumë hiking në Pogradec, festivale të ndryshme, kemi parë gjithashtu që përgatiten, me sa kam lexuar, edhe ture në liqen, pra shëtitje me varka. Ka një përmirësim në këtë drejtim? Është e vërtet, pa tjetër, është e vërtet, dhe mua më vjen mirë që fakt në gjithë bashkit në gjithë të shoqë një pjesë madhe të ekonomisë të tyre të ambërtesin në turizm. Besoj që e keni gjuar që së fundi edhe Maliqi ka qelur sezon turistik, të vit për e të parë ka qelur sezon turistik, kështu që edhe bashkia e Maliqit përshkon drejt tashmë drejt turizmit natyror me fillim në fazanëve dhe me disa fshatra të piktoreske që ajo ka. Kolonja nga ana tjetër sigurisht që po bën një punë shumë të mirë me pjesën e promocionit dhe sigurisht aspekti çfarë ofron si turizëm natyror Korça, po ashtu ka një serë aktivitetesh ndërkombëtare që organizon. Pogradeci më pas shkon në vitin e tij të katërt në organizimin e 100 ditë në Pogradec, ka të bëjë me 100 ditë aktivitete ku përfshihen sporte ujore, ku përfshihen bujta natyrore, ku përfshihen lëvizjet në liçen, të cilat startojnë në datën një korrik, pasi është bërë mundur tashmë anija që ka ardhur përpara 3 vitesh të arrit të përfundojë gjithë dokumentacionin e nevojshëm si me palën shqiptare dhe të Maqedonas për të lëvizur në drejtim të Ohrit dhe të Strugës. Dhe ka një zhvillim të madhe dhe në drejtimin e turizmit malor për të zhvilluar jo vetëm zonat natyrore, por edhe ato arkeologjike. Duhet theksuar se nëse nisim që nga Pogradeci në pjesën e turizmit malor apo të ecës në natyrë, ke mundësi të vizitosh varret e lira të Selcës, më pas ke mundësi të vizitosh urën e Golikut, më pas ke mundësi të vizitosh gurin e Kamis, që është një monument fantastik natyror, por të mos u ngjitur më pas në fshatat më të thellë, që janë
Nica ose Nati që kanë një histori pothuajse si Voskopoja, dhe nga ana tjetër për të vazhduar më pas edhe me organizimet që bëjnë të rinj në Korçë, se ka një bashkëpunim shumë të mirë midis Gujtave në Pogradecë dhe në Korçë, të cilat ndryshojnë nga institucionet shtetërore që flasin për një paketë të përbashkët turistike etj. Në fakt Gujtat kanë filluar ta bëjnë dhe bëjnë një bashkëpunim shumë të mirë duke i bashkuar korçarët dhe pogradecëtarët, por edhe të rinj nga Devolli, të cilët bëhen bashkë, edhe nga Librazhdi ka pasur një, është një gujt në Librazhdi, e cila sjell shumë njerëz nga kjo zonë, dhe bëhen bashkë për të vizituar pikërisht këto zona të përbashkëta dhe për t'i promovuar në mënyrë të përbashkët. Pra, atë se çfarë Ministria e Kulturës e ka thënë vit pas viti, apo duke thënë që do bëjnë një paketë përbashkët turistike etj. Etj. Nuk po e bëjnë ende bashkisë, por po e bëjnë paktën gujtat natyrore, dhe kjo është një gjë pozitive, sepse gjithmonë më tepër njerëzit po orientohen drejt turizmit malor dhe të natyrës, dhe këtë unë e vëre edhe nga fakti që kolonja përgjatë 2-3 viteve të fundit ka qenë mjaft e preferuar. Nga ana tjetër, shtuar numri i atyre që preferojnë në Pogradecë të vizitojnë pikërisht zonat malore, por mbi gjitha dhe zonat arkeologjike, duke filluar që nga Bazilika e Linit, vetëm në të dhënat e mia që unë kam për muajin e kaluar, kanë qenë mbi 700 turistë të huaj që kanë vizituar Bazilikën Paleokristiane të Linit, një interes goxha i shtuar edhe për kësaj. Artin, teksa familjes shqiptare po na ndjekin këtë ditë premte, patjetër do duhet të mendojnë dhe të koordinojnë një ndoshta udhëtim drejt Pogradecit dhe ju na sugjeruat gjithçka ku mund të shkojmë, por flasim edhe për çmimet. Është vënë re disi që në Shqipëri këtë vit në sezonin turistik veror do të kemi një rritje të lehtë të çmimeve. Është reflektuar kjo në Pogradec? Ka një ndryshim të çmimeve? Mos harrojmë që kemi të bëjmë me destinacion i cili ka qenë i dashur për familjet shqiptare për shkak edhe të vlerave mesatare dhe ekonomike deri më dje. Ka përshtypjen që operatorët turistik po fillojnë të kuptojnë nga viti në vit se të ofrosh turizëm të mirë, të ofrosh shërbim të mirë dhe cilësor mbi të gjitha, nuk mund ta bësh me çmime të tjera. Dhe kjo sigurisht kur në momentin e parë që dikush thot do shkojmë Pogradecë, janë çmime të lira, aty kush i para thonë mendo, nëse mbasi cilësia e ushqimit apo standardi i hotelit apo i butinave nuk mund të jetë aq lart sa duhet. Fakti që përgjatë viteve të fundit në gjithë vijën breg liçenore po investohet seriozisht në bujtina familjare, që unë i kam parë dhe i kam vizituar nga afër dhe jatë një standardi shumë klart të investimit. Si dhe në drejtimin e hoteleve, që janë të faktën për vitet e fundit kanë shtuar investimet brënda atyre godinave që ta kanë pasur, sepse duhet dim që deri për para disa muaj që ishte pa mundur të ndërtojë në Pogradecë për shkak të mungesës një plan urbanistik i cili tashmë është miratuar. Mund të konfirmoj që ka një rritje të lehtë të çmimit të dhomave të hoteleve apo të bujtinave. Ndërkohë që në drejtimin e ushqimit dhe të gastronomisë nuk ka pasur një rritje të çmimeve, vazhdojnë të jenë pak a shumë të njëjtat, mund të ketë një rritje shumë të lehtë, por që nuk ndikohet tek xhepat e atyre që vinë të pushojnë. Dhe mbi të gjitha, është tashmë dihet, kur nuk ke lek, nuk ke pse nisësh në një qytet tjetër për të pushuar. Mjafton të bësh ato ditët në qytetin tënd. Ata që nisën për pushime sigurisht i kanë dar disa para për të shpenzuar me familjen e tyre gjatë kësaj periudhe, dhe unë mendoj që në Pogradecë, me sa unë kam parë për gjatë viteve të fundit, e vetë një mënyrë që ne të rrisim ekonominë e këtij qyteti dhe të rritet punësimi, të rriten pagat, pastaj përpunojtë dhe të tjera, është që të rritet jo vetëm standardi dhe cilësia e shërbimit, por të rritet edhe pak çmimet, sepse është e pamundur. Nëse bëjmë krahasim me Korçën, është sinjata me ditën. Korça i ka si një sfidë akomodimit të dyfish më shtrenjta, ashtu edhe pjesën e gastronomisë, ndërkohë që Pogradeci ka qëndruar tek ai niveli i përvitshëm dhe gjithmonë është ankuar më pas që vinë ose pensionistët, ose nënat me fëmijë, nuk vinë njerëz që kishin lekë etj. Etj. Duke rritur shërbimin, duke ofruar më shumë mundësi për ata, është le të themi është më lehtë për ta kuptuar dhe faktin që ja rritur disa çmime. Ndërkohë, duke qenë se më përmendi pak më përpara edhe pjesën e lundrimit në liçen, përveç se anijes do të filloj të funksionoj besoj për datës një korik, ka pasur edhe një interes të disa operatorve turistik maqedonas të cilët do duan të fillojnë aktivitetin në urat e liçenës Pogradecit për të zhvendosur drejtim të ohrit, ndërkohë që gjithashtu nga dhënat e mia bëhet fjalë edhe për një projekt të bashkimit evropian, i cili zbatohet nëpërmjet bashkisë Ohër po Pogradecës dhe Strum, ku do të vendosen gjithashtu edhe tre anije fotovoltaike, në të cilat do të shërbejnë turistëve. Bëhet fjalë për një fotovoltaike, sepse duke qenë se liçeni tashmë është në UNESCO, synohet që edhe përdorimi i mjeteve lumturuese të jetë sa më pak ndotës për urat e liçenit. Kështu që ky është një lajm i mirë, sepse përveç se pjesë të sanieve fotovoltaike, ky projekt gjithashtu ka do të investojë edhe në grëmimin arkeologjik të kalas të Pogradecit për të krijuar aty një tjetër destinacion dhe një pol të ri turistik për gjithë ata që vizitojnë qytetin.
E qartë, Artin, ne të falenderojmë shumë për gjithë informacionin dhe që në sugjerove Pogradecin si një gujtë shtuar për këtë fundja, për gjithë ne. Nëse kam 30 sekundat e fundit, nuk dhe ti, sepse edhe është diçka tjetër e veçantë. Këtë vit në Pogradec ka 100 të hapësirave publike të plazheve, me qëse se ka ndryshuar ligjë është bërë nga 80-20 është bërë 70-30, nërkohë që në Pogradec është më shumë se 35%, nërkohë që nga gjithë informacioni që unë kam është në 6 hapësirat publike që do t'jenë në qytet në Pogradec, bashkia përveç të pastrimit elementeve sigurisë, ka ofruar dhe çatrat falas për qytetarë. Një përqindje që duhet ta themi, do respektohet nga sektori privat, apo jo? Mund tjetë mund shkoj edhe më shumë, sepse ka një sërë operatorës të cilët nuk kanë mundur do të marrin kontratat me vërtuesit e plazheve, dhe ata që nuk e marrin kontratat me vërtuesin e plazhit nuk lidin do të kontrat me ministrinë e turizmit, automatikisht plazhit këtë në plazhit. E qartë, falenderojmë shumë, kjo është vërtet një lajmë i mirë për familjet shqiptare. Mirë, kemi bëritur në fund edhe për sot, Xhoi, lajme të mira po vinë nga turizmi, nga çdo kundër të Shqipërisë, se duhet ta pranojmë. Plazh me çadrat falas, dhe jo 35% tha Artini, por tha shumë më tepër për shkak të mosmarrjes së lejeve nga ana e biznesit privat. Një shembull shumë i mirë i turizmit, ne mbyllim me Pogradecin si një sugjerim i yni, por çdo vend në Shqipëri sigurisht meriton respektin dhe njerëzit do të shkojnë atje ku gjenë leverdin ekonomike për dhe knesin. Pa tjetër, mirë, shioni fundjavën tuaj, shpresojmë shumë të keni më të mirë dhe mos harroni, ne kthehemi në 7:05 të hënën.